Prinz Leka ka denoncuar në polici ish bashkëshorten Elia Zaharia dhe baban e saj, Gjergj Zaharia, pas një konflikti që ka ndodhur mes tyre. Mësohet se Leka ka shkuar për të takuar vajzën e cila jeton në oborin mbretëror me nënën e saj, por aty është përballur me refuzimin e ish vjehrit, i cili sipas denoncimit të princit e ka dhunuar fizikisht. Menjëherë pas kësaj, Leka ka shkuar në komisariat ku ka bërë denoncimin. Në dëshminë e tij në polici, Prinz Leka ka përshkruar incidentin. Teksa përqafoja vajzën shtetasi Gjergj Zaharia më ka drejtuar fjalë fyese e kërcënuese. I kërkova Gjergjit që të mos më ofendoj, e kërcënoj, sidomos në pranit të fëmijës dhe i kam kërkuar që ai të largohet nga dhoma ku qëndroja me vajzën. Në këto momente Gjergj Zaharia më është afruar duke më shtyre goditur me shkelmat të këmbët. Reagimi im ka qenë mbrojtës, por Gjergji ka vazhduar duke më goditur, më ka grisur gjupin dhe më ka goditur me një statuj druri. Prince, look for break us each other. Take a break with our bandit. Pakor më vonë u shpërnda një video e filmuar nga vetë Prinz Leka ku duket, teksa i konfliktohet me ish bashkëshorten e cila e godet me duar dhe i kërkon llogari për faktin që si pasaj, ai i ka dhunuar baban. Prinz Leka ka kërkuar urdhër mbrojtjeje nga familjarët e ish gruas, por të tillë ka kërkuar edhe pala tjetër me të njëjtin pretendim. Pritet seanca gjyqësore për të marrë një vendim në lidhje me këtë çështje. Prinz Leka dhe partnerja e tij, aktoreja Elia Zaharia, i dhanë fund martesës së tyre 7 vjeçare dhe rreth një dekade historie dashurie, fundin e vitit të kaluar, ndërsa zyrtarisht princi e konfirmoi divorcin më 15 janar. Pas ndarjes nga aktoreja, Prinz Leka ka nisur një histori dashurie me Blerta Celibashin, fotografe pranë oborrit mbretëror.